javë, e di që jeni duke të pritur një të ftuar që na premtoi që do vinte. Siç u thash, mesazhi është shquar të enjten dhe është lënë sin. Për temën e kombëtarëve si jemi me Ilirian Alliun, ish lojtari kombëtar shqiptare. Objektivat janë kualifikimi, nuk janë të shkojnë play-off. Fundi i rrugtimit Silvinjo si kuqezi? Duka ka të njëjtin lexim, i ka ngecë në dorë. Trajneri nuk ka shumë dorë, merit ka lojtarët kur fitojnë. Po tani kur humbet, për çfarë vjet fajte trajneri dhe vjet po të lojtarët kur humbas? Nuk është se pres që po erdhi Munçi ne do fitojmë, nuk varet nga kjo. Nuk e uroj. Dua krejt tjetër gjë. Nuk ka bindur me lojë Silvinjo. Kam dyshime të forta për Silvinjon, është javë. Mendërisht të mendoj ka gjëra apo jo. Urojmë kur të jemi botëror, ti jesh prapë këtu. Unë uroj që të vit ju kërkoj ndjesë për Silvinjon mas ndeshjes me Poloninë. Miq të Andale Sport, ja ku jemi në një tjetër javë, e di që jeni duke të pritur një të ftuar që na premtoi që do vinte. Por Mantho, më pëlqej që dole direkt në temë. Ti komunikove direkt me atë. Për fat keq, sikundër është bërë virale shumë këtë javë, presidenti i Tiranës, Refik Halili, në lidhje telefonike me ne javën e kaluar, premtoi që do të vinte në studion e Andale Sport. Ftoti mua të vite për një intervistë live. U shikoj ftesën e ekipit direkt. Do na vish në podcast kur të duash ti. Ja. Marrë nesër dhe vi. Me patjetër, me kënaqësi president. Sikundër dhe ju ndoqët, presidenti na dha fjalën live para një javë. Forta është që tani shitet sigur ne nuk po e ftonim, ne kemi ftuar çdo kënd nga bota sportive, por kur thua me gojën tënde do vi, pse nuk po ftoni dhe kur të ftojmë nuk përgjigjesh. Na dha fjalën live dhe në fakt jo më lart se ditën e enjte Flore kontaktova sërish. Mesazhi që e ka lënë sin, ku i them që përshëndetje president, do na vini në podcast këtë të hënte Andale siç folën së bashku në telefon disa ditë më parë. Siç u thash, mesazhi është shquar të enjten dhe është lënë sin. E para është një mungesë respekti kundrejt jo vetëm meje, por kundrejt çdo gazetari ose çdo personin që të fton në studio kur ti vet ishe i gatshëm në lidhje telefonike për të ardhur në studio për të sqaruar gjithçka që ka ndodhur ose që do ndodh me Tiranën. Në drejtën ishte e pritshme, unë nuk mendova që do vinte që në momentin e parë. Më le ta përfundoj të ndani kjo e pritshme, se këtu për ne më lëndon dy fije, se ishte e pritshme. E dyta është një mungesë respekti shumë i madh ndaj gjithë tifozëve të Tiranës, mendoj unë Flor, por kam përshtypjen edhe ata vetë janë të këtij mendimi, pasi edhe në stadium me sfidën me Elbasanin kur e fjalë ishte do vi presidenti çfarë do thot pasi jemi shqetësuar për të ardhmen e Tiranës. Pra dhe vetë tifozët e Tiranës duan dinë çfarë do bëhet me Tiranën, pasi shitja tek një aksioner si Zamir Mane sigurisht që do të thotë një lavdi ndoshta për Tiranën, të paktën në letra. Kështu që ishte një shqetësim shumë i madh. Nëse janë ortak te ideja e ortak. Pra ishte një shqetësim shumë i madh për tifozët e Tiranës, për ne dhe për tifozët e Tiranës, që për fat keq presidenti Aliri duket sikur zgjodhi që ta lësin, edhe pse vetë ta mëftoni në emision për të folur. Pra nuk e ka pranuar ftesën për të folur, diçka që sigurisht nuk lë shihet mirë, por për të kthyer tek fjala jote Flor, është diçka që pritej, pasi si duket presidenti. Po, dhe si duket presidenti Alili ka bërë rrugë tashmë që premton që do vinë studio për të diskutuar për hallet e Tiranës, që mos harrojmë që sigurisht që Halili është biznesmen, mund ta ketë sot, mund mos ta ketë nesër, por Tirana është një emblem dhe një ndër skuadrat më të mëdha të Shqipërisë që hallin e Tiranës e mbajnë pa frikë 500.000 dhe 1 milion banor të kryeqytetit dhe jo vetëm, kështu që mendoj që presidenti me këtë lëvizje ka zhgënjyer shumë si neve, ka zhgënjyer shumë si tifozët e tij, duke mos i hedhur dritë të ardhmës së Tiranës. Ta bëjmë të qartë për ata që na ndjekin. Ne e kuptojmë ndoshta edhe që ka dikush më thot ka punë më të mëdha. Por kur ti patjetër, kur ti jep fjalën dikujt dhe ka diçka, siç ai ka një punë dhe ne kemi një punë që presin na respektojnë dhe puna jon. Vetë ta mftonin ne për Tiranën do flisnim. Çdo kush që ne ftojmë këtu ose pranon të vi, për ne është një punë dhe kur ti na thua do vi dhe nuk na vjen, na hedh poshtë një javë të tërë, një punë që ne takohemi. Ore lëre neve më burr, hedh poshtë tifozët më valla. Po fjalë që do vi. Po hedh poshtë tifozët, më tifozët doin ta dëgjojnë çfarë thot presidenti për të ardhmen e klubit vet. Me që telefonat dërgoi gatshëm e tha pse nuk më ftoni dhe kur e fton nuk përgjigjet, kjo është ideja. Jo vetëm Alili, por gjithë ata që thonë do vi dhe nuk vinë, hedhin poshtë një javë punë të tërë për ne, kështu që. Megjithatë, Refik Halili ndoshta nuk erdhi në studio, por ne sot kemi kënaqësinë të kemi në studio. Andale Sport nuk është ndalon, kështu që ne do të kemi një ftuar mjaft special dhe për temën më aktuale akoma, kombëtarën shqiptare. Për temën e kombëtarës jemi me Ilirian Alliun, ish lojtari kombëtar shqiptare dhe po them specialist futbolli e pranon. Çfarë pranohet kur del nga goja e Atëherë jemi, Mantho,
Është ajo sfida që kemi thënë, që kemi pritur gjithkohon, po afron gjithmonë më tepër. Jemi vetëm 2 javë larg nga Shqipëri-Poloni. Play-offi botror. Për herë të parë në play-offin e botrorit. Tani, ti je ish lojtar me kombëtaren. A mendon që ky është momenti më i artë, momenti më i mirë dhe ndeshja më e madhe që ka pasur ndonjëherë kombëtare shqiptare? Është momenti më i artë. Domethënë, ne s'kemi qenë asnjëherë deri në këto nivele të pretendojmë për të qenë pjesëmarrës në fazën finale të kampionatit botror. Sigurisht që është një arritje, por edhe arritja është çështje këndvështrimi, sepse kur flasim për objektiva në fillim, objektivat janë kualifikimi, nuk janë të shkojmë në play-off. Të shkosh në play-off nuk është keq, është sukses. Por objektivi arritur është të shkosh në botror. Ne nuk jemi më fillestarë të futbollit, as ballkanik, as evropian, për arsye sepse kemi vajt në 2 evropian. Njëri pas tjetrit, nuk përbën më çudi dhe nuk përbën më lajm pjesëmarrja e Shqipërisë në një event tillë. Kjo nuk do të thotë që duhet ngelim këtu, se problemin e kemi me ritmin. Unë e kërkoj ritmin e përmirësimit pak më të shpejt, shumë tjerë mendojnë që ne s'kemi qenë njëherë, mirë jemi deri këtu, po bota, ciklin e vetë e ka tillë, jeta e ka. Kemi shumë lojtarë të cilët nuk po marrin minutat e tyre, kemi lojtarë titullarë që kanë humbur vendit e ekipit e tyre, po të marrin shembullin e Hysaj. Lojtarë të rëndësishëm që nuk po luan më. Hysaj është ka ardhur kohës në pa minuta në kom. Po pra, po tani është me më pak minuta nga çdo herë tjetër që ka ardhur. Po të marr shembullin e Brojës, i cili është një lojtar që me shumë mundësi nuk do të jetë, do të jetë mungesë e madhe se është dëmtuar. Nuk e dia do të bëhet dot gati për ndeshje. Kemi lojtarë që kanë ndruar ekip nga Interi, Aslani shkojnë në Turqi, pra nuk e themi atë formën më të mirë të individëve që kemi. 16 ditë sa mund të jetë para ndeshjes me Polonin. Kjo është kohë, nëse punohet mirë që do i shërbejë ekipit kombëtar, është kohë e mjaftueshme, nëse nuk do të punohet mirë, pastaj jepi kohë sa dushti ekipit kombëtar apo dhe lojtarëve që kemi në dispozicion, nëse nuk shoqërohet me punë të mirë, me entuziazëm, me përfillje, me respekt, me dinjitet, me atmosferë. Ka shumë element për të shkuar te ndeshja e futbollit. Kush mundson gjithë këtë atmosferën e mirë? Kush do të jetë ai përgjegjësi për këtë? A është presidenti, a është trajneri, a është stafi? Kam përshtypjen se është kujdesur gjithmonë më tepër, po ka të bëjë edhe me kulturën personale. Kam përshtypjen se ka punuar më shumë Duka për të krijuar atmosferën, se intereson Dukës, Duka që do qëndrojë me ne. Kurse në pikpamjet që kemi ndryshe për trajnerin është duhet ishte ai personi që duhet krijon të atmosferën, besimin e duhur të bërit e lojtarëve që të ndjehen të respektuar dhe me personalitet në ekip, të mos krijon të idenë që dikujt i flas, dikujt si flas, dika e tharres, dika e marr telefon me dikë. Mendoj që kombëtari joni ka këto përçarje me trajner dhe lojtar? Nuk është përçarje. Nuk është përçarje, është në një mënyrë tjetër ta themi kështu. Nëse ka 2 mënyra për të i thoni futbollisti që ti nuk do jesh pjesë për këtë ndeshje, se gjithë jetën se parashikon do të ti, se mund të jetë një ndeshje tjetër. Ka 2 forma, të thënurit e drejt për drejt, se i ruan fytyrën, i ruan dinjitetin, i ruan personalitetin, se dhe ai ka një staf me menaxher, ka një klub ku luan, ka një kolektiv ku ndjehet i pa respektuar nga trajneri i ekipit vet. Ti i krijon një gjendje jo stabile atij për që ky ta shprehi veten dhe të ndjehet i nevojshëm për ekipin kombëtar. Çdo futbollist po u ndjen në siklet në shtëpinë e vet, nuk e arrin maksimumin e vet. Çfarë do lloj gjëje të bësh ti? Në këtë kontekst unë kam përshtypjen se për nga natyra Duka është detajist, duket në çdo lloj gjëje që bën të paktën. Ka e kapacitetin e dur, me e menduar në disa plane. Unë kam dyshime të forta për Silvinjon, është javë. Mendërisht të mendoj ka gjëra apo jo. Jo mendërisht. Po. Po sa mund sa psio i ke ose i ke, nuk është çështja se i ka, se po ofendojmë individin. Aftësitë menaxheriale nuk i ka apo aftësitë mendore të menaxhoj ekipin nuk i ka? Nëse i kishte, çfarë e pengon ta ushtroj? Sepse unë nuk dua të them se ka 2 mënyra për t'i thënë këto gjëra. Kjo është më e lehta dhe më e mira, është më pozitivja. Se nëse e bën me qëllim, pastaj i bie shumë rënd. Do të thotë që e di dhe se bën dot, nuk e bën, atëherë duhet kesh disa arsye. Nuk jem te kjo kategori. Për mua, kapaciteti i ekipit tonë kombëtar është më i madh se ajo që mund të administrojë trajneri, është më i vogël trajneri se skuadra. Ilirian, kam dëgjuar që ke thënë që grupi lojtarëve është më i miri që kemi patur ndonjëherë.
grupi aktual. Absolutisht, pra ai sa mbaj mendur. Dhe këtë thënë që trajneri nuk ka shumë dorë, pra Silvinho nuk ka shumë dorë të arritje që ka bërë kombëtarja. Ta faktoj kur dush ti. Kemi një kombëtare e cila me lojë të mirë apo me lojë të keqe ka bërë arritjet e veta. A është kjo shprehje që trajneri ta mbyll gojën me rezultat kur fiton dhe kur shkon aty? A duhet jemi të mjaftueshëm se me kaq. Është shprehja shqiptare Oreksi vjen duke ngrënë. Por, një kombëtare e cila kap Europianin, shkon play-offin e botërorit, çfarë do bëjmë më mirë se nuk do të dili fare Anglia. Si e kap Europianin? Si e kap Europianin? Europianin kape duke lënë Poloninë dhe Çekin poshtë. Dy ekipe shumë mira mendojnë, kombëtare të mira. Argumentet e padrejta bëhen kur do të bësh një pyetje me hile ti, je i lirë bësh çfarë dush. Po, është krahasimi pa drejta, është krahasimi pa denj. Jo, se po them, ky e mori me qëllimin për ta çuar Europian. Qëllimi i pyetjes tate ishte shumë e mirë. E pa denj ishte në vetvete pyetja, se doshte të nxjerrte diçka tjetër, se ti nuk mund nxjerrësh direkt përballë Anglinë të on. Shiko se ka ekipe të tjera. Ka ekipe që janë më afër nesh. Unë nuk them të jemi te Anglia, sepse nuk fluturoj. Se nuk kemi lojtarë as të Liverpooli as të Manchester United. Janë kalibër tjetër, e qartë. Por ne që t'jemi te Çekia dhe më mirë, t'jemi te Polonia dhe më mirë, nuk më ndalon askush ta them. Edhe ai që guxon e ma thot, ti vizor nga vetja se nuk ecet para duke fjetur mend. Ne i lam të dyja poshtë dhe shkojmë në Europian. A është kjo arritje? Për atë kohë. Mbaron ndeshja për futbollistët, mbaron ndeshja e kaluar, mbaroi sezoni i kaluar, doli renditja përfundimtare, mbaroi aktiviteti, të nesërmen fillon një aktivitet i ri. Filloi Liga Kombeve që ne dështuam. Ti atë do e marrësh si bazament mbi të cilin ti do ndërtosh perspektivën. Dhe nuk ka ekip në botë, mendoj unë, që mendon që unë vura këta, hajde të festojmë tash, këtë po, e kemi bërë, nuk kam qenë dakord asnjë gram, po ka të bëj me çështje natyrës personale, pra ne nuk e bëj shumë publike, sepse unë nuk jam natyra që ti glorifikoj gjërat për populizëm. Ky po kthehet i çik në kështu, kameleon politikan, nuk flet as i gjot drejt për drejt, që mos japi pika referimi, se po dhe pika referimi duhet japësh llogari, se i ke deklaruar. Ja ti më thoi që janë shpesh konferencë, ka vënë re që nuk ku ka pas drejt këtë pyetje. Po trajnerët ashtu janë pothuajse të gjithmonë kur janë trajnerë shumica, një kërnaja që e bërin superiore ju thurën të gjithë. Gjithë tjerët duan që të thuash kjo është niveli një kombëtare. Po flasim për futboll elitar. Po çfarë do të mos i vinjo? Pyeta Brojën, i thash, o Broje, i thash, ke një 2 vite pa gol me kombëtare, i thash, por po lua në krah djathtë. Ja shtrova as ta bëte gol, i thash, je i lumtur ti me këtë? Jam i lumtur, do ta jap diçka për skuadrën. Pse edhe mund mos. Po trajneri duhet lojtari që është lojtar do të thotë olla trajnerët mesazh që ore, thuja me lezet mesazhin, thuja që unë luaj në djathtë, po preferoj më shumë qendrë. Shikon, nëse e veri në gjitha podcastet apo emisionet që merren me sport, futbollistët në gjithë botën, këta që luajnë në nivele të lartë, merren me termat përgjithshëm, dhe është normale. Nuk kam parë askënd sulmoj dikë apo të flasi keq për trajnerin apo të thotë janë pozicione papërshtatshëm. Pse? Për sportistët unë i kam qef të jem pagoj se është çdo gjë duhet ngelet në dhomat e zhveshjes. Ndahet pastaj roli, gazetari e ti, nuk është Broja. Broja çka ka, diskuton brenda stafit, nuk pra panik në publik. Jo, se ju bëni punën tuaj, bëni profesionin tuaj, ju zhurmë doni, lajmë doni, është e drejta juaj për atë punë jeni, por një njeri i mençur, gjërat i në interes të ekipit janë që ti mbyllësh brenda për brenda familjes. Ato gjëra, aq sa mund mbyllen. Kur gjërat janë të qarta pasaj, që tashmë janë të qarta gjërat tek ekipi kombëtar, domethënë se pyetjes më përparshme që unë mendoj se ka dorë, sigurisht më ka dorë, po sa dorë ka. E vërtet. Nuk ka bindur me lojë Silvinho. Ideja është e këtill, sepse unë nuk jam nga njerëzit që i gëzojmë një ndeshje të luajtur keq edhe të fitojmë, pse nuk më çon gjatë. Po. Ti ka arrit një sukses për momentin, ndja hodhe, është si të shkosh në restorant të lirë, 20.000 lekë kishe, 39 dhe prishe, ja hodha sot, s'ke gjën gjë për njës. Edhe nëse me 1.000 lekë po. Ke 1.000 lekë. Kështu që pas ajo që unë prisja nga ky trajner dhe që më irriton, është sepse shikojmë parametrat, është një trajner në moshë të re, që e ka gjithë jetën dhe karrierën e ka para. Çfarë më bën? Që më bënte të besoja që e ka ambicien për ta bërë këtë, se është shumë e rëndësishme. E dyta, vjen nga një nivel shumë i lartë të luajturit futboll.
vjen nga një ekip apo komp apo me një traditë të jashtëzakonshme në futboll dhe komplekset e inferioritetit nuk i njeh, nuk është edukuar me inferioritet, është edukuar me krenari në sport. Dhe të gjitha këto element bërë bashkë me punën, mendova që ky njeri për të kriju diçka solide dhe të mirë në ekipin ton kombëtar, duhet na lejë një stil loje. E drejt. Sepse pas stil loje çdo ndeshje ne do varemi, i ka patericat mirë Broja, apo Hasani është mërzit ose në herë Manaj, ose në rinovimi kontratës që erdhi me kusht kualifikimin botror. Ka një kusht, një klesë për që fundi i rrugtimit Silvinjo Sikuqezi. Duka ka të njëjtin lexim futbolli dhe e shikoj që i ka ngecë në dorë praktikisht dhe me shumë stil po i le gjërat ashtu si duhet. Sepse është shumë e matur, është shumë e kujdesshme që se kontratën dorë e kishte, mund t'ia shtynte një muaj, mund t'ia shtynte një vit, mund t'ia shtynte 3 vjet, në dorë presidentit është, nuk ka pengesë. Por me sa duket edhe ai ka shumë dilema, po patjetër që mos prisni ti thot Duka, se Duka do flasi gjithmonë me veprime, Duka nuk do flas kurrë me zë për trajnerin e ekipit kombëtar, do e falenderoj siç bëhet rëndom në të gjithë botën. Trajneri nuk ka shumë dorë, merit kanë lojtarët kur fitojnë. Po tani kur humbet, për çfarë vjet fajte trajneri dhe vjet po të lojtarët kur humbas? Ta shpjegoj unë, që të jemi qartë fare për këtë, mos lëm hapësira për diskutim. Kapaciteti i lojtarëve tonë prodhon aq futboll sa ne të bëjmë këto rezultate që janë bërë. Pjesën ku duhet ishte dora e trajnerit nuk është. Nuk është ndjer. Ka të thonë nuk ka impakt dhe fitore dhe në ta shpjegoj se i kemi pa ndeshjet. Kam qenë lujtëm ndeshjen e parë të Evropianit me Italinë. 2-1. Kam qenë me Hysén Zmianin afër të shpjegoj momentet që më llaftarisën. Kishte, nuk e mohoj dot. Jo, do ta shpjegoj me minuta dhe se si bëhet dhe si ndërhyhet. Do thotë të mos dish të ndërhysh te ndeshja jote është katastrofë. Në momentin e parë ty dha Zoti kishe përgatit gjithë skemat, se pra ne është i bukur futbolli, ishe përgatitur që ti po të kap, do mbrohesh e po të kapje i kundërshur dhe ja Allah të bëjmë gol. Me kismet domethënë. Me kismet. Dhe pu sekondash. Ky kismeti ty të ndodhi sekondën e 10. 23 duket. Që në atë moment, të gjitha ato që ti ke thënë para ndeshjes, bien, rrëzohen. Aty del letra tjetër, është plani B i trajnerit. Sepse ti do administrosh një gol avantazh që ta dha kundërshtari. Nuk mund të lush më në të njëjtin stil, sepse edhe motivimi i tjerëve për të barazuar një rritje, po edhe ti do një 5 minutë që të vetë ekuilibrohesh edhe të kapësh situatat. Çfarë na ndodhi? Topi i parë që luhet mes fushë. E sjellin te 16 jon, krijojnë rast për gol, del topi jashtë vijës fundore. Sigurisht që Italia dhe këtë e di edhe nuk ka nevojë të jesh shkencëtar. Do bënte pressing të lartë, do bënte pressing të 5 meçit e 16 jon. Nuk mund thot Silvinjo që unë nuk e di që mbrojtësat e ekipit ton nuk e nxjerrin dot topin me qarkullim gradual që nga 5 meç. Nuk e kemi atë cilësi. Ne kemi mbrojtësa të shkëlqyer, po janë mbrojtësa karambolues, janë mbrojtësa dy luftimi. Janë më shumë fort fizike po. Fitojnë dy luftimet. Janë tash për fizikisht, kanë fituar qëndrueshmëri, kanë fituar forcë, kanë fituar por jo din përdorin topin. Por arti i luajturit me kam është komplet tjetër gjë. Ja tjetër lloj lojtari. Nuk janë bërcat Guardiolës në pak qartë. Edhe ti çfarë bëre? Ule topin këtu, vetë portieri ja jep këtij djathta se kthem pak në qendër. Hysa i ky i qendrës e ktheu majtas na ngelin presion Italia te porta jon. Ne po i jepim mundsinë Italisë të merrte metra 35 metra larg portës tonë. Tashti bërtit Zmiani me veten, që çka ka ky, pse s'çohet në kam. Futi gishtat, futi i fshëllim edhe thuj portierit. Top gjatë, del mbrojtja deri te mezi fushës, aty dy luftim është, qetësohet loja se marri faull, e shtym pak nënsore. Për këtë punë është trajneri. Trajneri u struk. Te cepi dhe deri sa morëm ne 2 gole nuk doli në sipërfaqe më. Pastaj,
Nuk ka më katastrofë të dalësh justifikimin se gafat që nuk administroj dot një rezultat mirë, që ja dha Zotin dorë dhe mos ta mash dot. Të paktën barazimin doli o justifiku dhe po në shqyqyr që sa nga më shumë gola me këpo fleti, se ti dhe të ofendon me qëndrimin që mba. Ti mund t'jesh nga Brazili, mund t'kesh lujt me ekipe shumë të mira, s'do të thot gjo kjo. Ke targat e mira, po nuk do të thot se motorin e ke gjendje të mirë. Këto janë gafat të rënda dhe administrimit një ndeshje që trajnerit duket në administrimin e ndeshjes duket kur ndryshojnë situatat, po me situatat parashikuara dhe këtë ndim që këta lojtarë prisjen se kapacitetin e kanë, nuk ju dha. Me që po flasim pak për gafat e Silvinjos, do t'jetë gaf po e la Muçin jashtë? Është një gaf që nuk besoj se do e bëj, nuk e besoj që do e bëj. Sigurisht që Muçi do jetë i ftuar në ekipin kombëtar. Arsyeja për cilën unë e kam trajtuar këtë temë dhe e trajtoj edhe sot, nuk ka asnjë lloj problemi, nuk është se pres që po erdhi Muçi ne do fitojmë, nuk varet nga kjo. Trajneri i ekipit kombëtar duhet jetë i barabartë në sjellje me lojtarët. Po këto zërat që ndikojnë menaxherët, i beson? Dua t'i besoj, përderisa s'kam provë, nuk e ngatroj. Prandaj thash edhe në fillim të emisionit, po marr rastin më të mirë, ky s'merr vesh, ky s'kupton. Ky nuk di. Se po folëm për më tepër, pastaj janë të bërat me qëllim, çështje menaxherës to, po nuk i kam dëgjuar, nuk besoj që është deri në atë, se po qesa është e vërtet edhe kjo pastaj është. Se dhe mund duhet e frikshme kjo nëse është e vërtet. Është neveri. Po nëse ndryshon deri te kombëtarja deri në atë pikë, sa menaxheri të bën formacionin dhe lojtarët të sjellësh e frikshme. Është neveri. Në fakt disa hije të vërtetash të vogla janë. Jo rastësisht është sugjeruar nga një menaxher, jo rastësisht menaxheri trajnerit është edhe i disa lojtarëve, jo rastësisht janë gjithë miqtë e një personi, se është pak problem kjo, po s'du t'i hyj asaj. Kur një trajner e merr ekipin dhe afron një pikë të fortë që doli më e mira që ishte Asani te kualifikimet. Po pra po, domethënë që trajneri ka gjetur ty një lojtar. Ka gjetur individin, jo lojën. Në këtë ka gjetur individin. Patjetër prapa, është dora e trajnerit që gjeti individin, a është dorë që gjeti Juli Shehu? Trajneri ba përgjegjësi për 11, jo për 1. Ta shpjegoj. Mourinho gjeti një skem që ishte autobusi para porte dhe me atë fitoi Champions në Porton. Ne gjetëm një skem që është një lojtar që çon topin fort do bën gol. Pra, rezultati i fundit është fitore. Shiko pak. Ne nuk është se kemi marrë ndeshjet sepse kemi vënë autobusin. Ne po them që çdo trajner është shpik diçka. Ka qenë më shumë ju kishte ik autobusit tjerëve se sa. Edhe kjo është autobusin. Polonia ishte dobët, Çekia ishte dobët, Serbia dobët. Nuk duhet më hojmë asgjë nga suksesi, nuk duhet jemi nihilistë për këtë punë, sepse mbi bazë të aftësive të çunave, ama aftësitë e çunave. Po Serbia këtë vit ishte më e dobta ndër vite. As do jetë më kaq. Faleminderit. Polonia fusha kualifikuese ishte dobët. Çekin ti jam poshtë atëre me it kuq se sa ishin barabar po vush. A janë gjithë ekipet që po të mundnin, do thonë që okay, kombëtarë mirë, po të mundnin këto ekipe. Prapë do e pranoj. Jo, në niveli jon vlla, Çeki Poloni duhet në niveli jon. Dhe na rafën në Ligë Kombëve, do shtuam Ligë Kombëve. Ti humeni detyruar ta pranosh, nuk është çështje që janë kombëtarë të nivelit të dobët që thua. Nuk janë. Po as ti nuk je më kombëtar e nivelit dobët. Vërtet ajo. Nuk e di që polakët janë edhe pak nacionalist më shumë se ne. Shumë më tepër se ne. Kanë huliganët, nuk kanë vetëm tifozë, kanë grupime tjetër niveli. Kanë grupime tjetër niveli se kanë klube që luajnë, kanë edhe traditë, kanë klube që luajnë Kupat e Evropës për shumë gjatë dhe kanë një traditë të bërit tifozëri. Ndër këto kanë dhe pjesën e keqe që kanë edhe masa huliganësh shumë të fuqishëm brenda tifozërisë. Dhe unë për qenë i kujdesshëm pa për panik as pak. Po duke qenë i kujdesshëm nuk është fush me lule ndeshja me Polonin edhe në aspektin e stadiumit. Se marr parasysh që do ketë tifozëri të gërshetuar. Se shqiptarët do bëjnë përpjekje te tribuna polake. Uroj që mos blejnë te pasportave, ku janë tifozërit agresive, sepse situatat
janë nga më të ndryshmet. Aq më tepër që polakët e kanë tradit të shkuarit në stadium të ngarkuar edhe me alkool. Kemi 2 lojtarë shumë të mirë, dhe në formë shumë të mirë për fat të mirë të Zotit, po ti nuk i përshtat dot. Ke Muçin dhe këtë Mehmetin. 2 lojtarë në formë, 2 lojtarë që nuk kanë qenë thirrur kohët e fundit. Kanë dhe cilësi që ekipi jonë kombëtar vuan shumë. Këta janë lojtarë që të krijojnë nepërsi numerike, janë lojtarë që të lënë pas shpine. Me i driblim, me i lëvizje të fitojnë nepërsi numerike. Ti ke kraun më problematike, kraun e djathtë për eliminatorët. Se kraun e majta e thot kam trafik dhe kam shumë lojtarë. Eliminatorët e dytë arrish që e ke problem. Pse? Nuk u stabilizove dot as me Hysajn, as me Balliun. Hysajn bëri performancat mirë edhe për një fakt tjetër, se ky është lojtar që hyn shumë mirë nga mrena Hasani. E nderoj Zoti 3 herë, ka dhuntia të goditjen, por nuk do merret Zoti gjithkohon me ne. Duhet dhe të vraposh këtu. Duhet mbulosh, duhet krijosh situata, duhet ndihmosh ekipin. Ky besoi Hasanit dhe e shpërbleu, po e shpërbleu me gola rastësor. Tash nuk i ka bë Roberto Carlos 3 goditje, 3 gola nga 35 metra. Po që se më thoni kjo bëhet me punë, aty pranojmë që është mrekullia, e ka dhunti. Por ti luan me një lojtar mangut. Gjithë ndeshjen në skemat tuaja të lojës jemi një lojtar mangut, sepse kur do luajmë me Italinë diskutoja me këta shokët, kolegët me që ishim gjithë bashkë, ishte Hysen Zmiani, Sokol Kushta, një brezi, edhe kur vetëm që e çoja në mend që do luaj Hasani, majta sa ta kishin i mbrojtës Bastoni. Bastoni të lejon ta triplosh, të lejon ta kalosh edhe 10 metra para, prap vjen para kalon të merr topin të edhe te pista. Çfarë do i bësh ti? Nuk janë kushte që varen nga ti. Në cilësi të tilla, o duhet jesh Maradona me atë fizik, që të lush nivelet larta, po flasim, ose për ndryshe. Broja nuk është futbollist, se këto i marrin vesh këta që janë marrë me futbollin shumë. Nuk është futbollist që e ka freskinë fizike ta marrë topin që te 16 që ajo të shkojë deri këtu dhe të jetë edhe i qartë dhe i kthjellët. Broja është futbollisti 30 metrave të fundit për të qenë i kthjellët në finalizim. Po dua të më thuash diçka që kur të marrë ndeshja, kthehen prapë te ky podcast, si thon kishte drejt Ilir Alliu që ata këta. Nuk e uroj. Dua krejt tjetër gjë. Po kam përshtypjen se ky do e ndërtoj lojën në atë formë që të ketë edhe sikur të eliminohet, të ketë gojë për të kërkuar kontratë. Dhe ti thua me kontratën pas ndeshjes. Po sigurisht. Në mënyrë absolute po. Dhe as mos i kërko më tepër se s'ka pse ta bën. Tjerat janë hipokrizi, pasaj pasaportë lushnje, ndurrës, librazh, to janë. Mi qam dhe ka lushnje. E ke ka patriot, po. Çfarë do i thoje se jam duke pyetur gjithë ata që na vinë? Çfarë do i thoje çunave diçka po të kishe pikërisht para ndeshje? Ti kishe gjithë para, çfarë do i thoje? Një motivim apo një mesazh që do jepi? Nuk ka nevojë, do ju thoja luni, shijojeni, bëjeni, sepse kjo është ndeshje shumë e ngarkuar psikologjikisht dhe nëse ti e ngarkon merr rezultat në gabuar. Ata duhen riekuilibruar, duhen majtë larg trysnis, larg presionit. Tashmë e kanë eksperiencën e dur edhe drejtuesit edhe trajneri e ka, nuk është se ka. Ose sa e vën punë, mi zot e di. Ta shohim pak me VAR këtë punë. Tani shkojmë te VAR-i. Jemi tani te vari dhe themi ne se vari për këtë punë është për t'ia varur, pak. Profe, do të bëjmë një pyetje, cili mendon ti që është lojtari më mbi vlerësuar shqiptar? Po mund të përfshish ndër vite. Ndër vite më mbi vlerësuar? Mbi vlerësuar. Pyetje e fortë kjo fare. Hysaj le të themi. Është Hysaj. Lojtari që ka thyer rekordin me më shumë paraqitje me kombëtar. Mund të lush në ekipin kombëtar për 300.000 arsye. Bukur përgjigje. Po shiko, këto eliminatore ka qenë në formë mirë. Nuk është faji atij se s'kemi prodhuar mbrojtësa të tjerë. Domethënë, ka qenë më i miri rolin e vet. Për mua i mbi vlerësuar, jo se s'ka dhënë kontribut. Trajneri më i mirë shqiptar.
Trajneri më i mirë shqiptar. Nuk po e thot Dajen direkt. Jo, s'ka lidhje Dajen. Trajneri më i mirë shqiptar, Shpëtim Duran shoh. Çfarë alternative kjo? Kompliment, alternativë. Am thot ti je real. Real për net më çeu alternativa. Do e kishe besuar kombëtar? Aktualisht. Jo. Pse jo? Se nuk e kemi ne ende kapacitetin. Thonë që lojtarët kanë por dhe nuk e gjë trajneri shqiptar. S'ka të bëj me atë. Mendoj që problem më i madh akoma. Mendoj se aty do ndryshoj formacione 100%, do shohet sa emra formacion pastaj që Shiko, të jesh në Shqipëri, duhet jesh nën trysni të madhe, nuk je imund ndaj trysnisë. Të aq më tepër trajneri i ekipit kombëtar. Jo se s'kan njohuri të duhura për futbollin. Po do jenë në një presion të jashtëzakonshëm dhe unë nuk njoh asnjë nga këta që mban presion. Ekipi që luan futbollin më të bukur në Shqipëri. Ekipi që luan futbollin më të bukur në Shqipëri, Shkodra tradicionalisht. Vazhdon Pas dështimit flamurtarit për 20 vite rresht krijoi futboll ekip. Humbi traditën, humbi emrin, tashmë është bërë ekip normal. Ashtu po shkon dhe Tirana. Tirana pas pak vitesh nuk do mahet mos i emblem, po shkoi edhe një vit 2. Në këtë gjendje rrezikon të shuhet edhe historia. Madhështia pesha e fanelës. Bravo. Skema Final Four. Dështim apo rritje konkurrencës? Sa tifoz shkojnë në stadium gjithë vitin, ne i kemi pas 3 javë të para të kampionatit. Kur luja top. Kur luja top e bukur. Pasqyra më e mirë e cilësisë, si e kampionatit, si e skemave, si e nivelit të futbollit, është sa banorë kanë stadium. Cili është problemi më i madh i futbollit shqiptar aktualisht? Nëse Duka ka bërë maksimumin që mund të bëjë për këtë vend për ekipin kombëtar. Po për ekipin kombëtar. Nuk e dia e ka të mundur të kthehet që të lej shenjë në futbollin shqiptar të rikthehet në riorganizimin e kampionatit shqiptar. Por gjasat janë pak të pamundura, se do të themi të vërtet. Tani nuk është se klubet e futbollit janë dorë çunave turp. Kështu që tash është e vështirë t'u marrësh nga dora, kështu që unë e shoh me pak shpresa këtë punë. Nëse do të përballeshin dy ekipet, kush do të fitonte? Brezi juaj apo ky Brezi i sotshëm? Kur jam grumulluar për herë të parë në ekip kombëtar, ishim Durrës, edhe ishte herë e parë që duhet shifja Sokol Kushtën nga afër. Më linte një ndjesi kur vraponte, sikur do më shtypte. Duke i frikshëm. Shumë i frikshëm dhe ishte autoritet që e kishte kriju me atë që bënte. Nuk më tram kërkush nga këta, si nga 2 metra, si nga 5, si nga 7. Këta janë të... Ka të bëjë dhe me shijet, janë më të lehtë në rëndësi se çdo futbollist i mirë i asaj periudhe ku unë nuk hyj. Se ka pas futbollist më të mirë sa unë pafund. Do na mbyllësh me një histori më pikante që ke nga futbolli që ke luajtur. Çfarë mban mend një ngjarje që edhe për batut mund të jetë? Kur luaja me Teutën e Durrësit, na bie me Parmën. Parma e Turamit. Ishte Gianfranco Zola, ndeshjen e parë lute Inzaghi, Asprilla, Kristo Stoichkov, sa kishte marrë topin e artë. Me këtë ekip në ranë në turin e dytë. Kur thonë këta që mundi Skënderbeu, këtë Jegellonja, Sportingu e Lisbonës. Po lejmë se Sportingu e histori tjetër. Ta për një driblim bukur atë. As se kemi mund një herë, as do e mundim një herë. Edhe ikim po dhe të trambur. Për luajmë ndeshjen e parë këtu, trajneri jon Bashkim Koka, në atë kohë që kishte ekipin, ishte njëri shumë emotiv, shumë emocional, po një njeri që të karikonte me drejtësinë, ndershmërinë e vet të fitonte si individ. Çfarë frikë ke, i thot afrohet personi që Parma kishte lënë na shoqëronte, nuk ishte as specialist i lartë futbolli. Thot, çfarë problemi ke, i thot, pse je kaq i trambur, pse dridhesh, thot. Po kam frikë në një ndeshje me rezultat thellë, nesër nuk e meritojnë çunat, i thot kjo. Flisin italisht të 2000. Ai kthehet, thot, shiko mua, thot. Këtu, thot,
nuk bëhen kur shumë gola, thot se Parma luan për zgjerje. Si thot këtë luan për zgjerje? Luan me qarkullim topi, do bëj 80 pasime dha derisa të shkoj deri te fundori, ata nuk bën dot shumë gola. Nuk ja bën askujt, jo. Po i fitonte ndeshjet. Këtë desha unë na krijonte edhe ky trajneri jon, le të na lodhi duke prit, po ti fitoi ndeshjet me lojë, me stil loje. E mbyll e bukur me një mesazh edhe për kombëtaren. Ilirian, falenderojmë që ishe këtu me ne për gjithë historitë që ndave. Faleminderit për mundësinë që më dhe ishte kënaqësi, mezi pres të më ftosh herën tjetër. Urojmë kur të jemi botëror, ti jesh prapë këtu. Unë uroj që të vit ju kërkoj ndjesë për Silvinjon mas ndeshjes me Polonin. Le të ngeli aty, Faleminderit që na ndoqët.